Një prej rrugëve më të dëmtuara në Shkodër, e cila prej vitesh ka vuajtur mungesën e investimeve, është rruga Ardjan Kodra në lagjen Partizani, por prej pak ditësh Bashkia Shkodër ka nisur punën për rehabilitimin e gjithë rrugicave në këtë zonë. Banorët theksojnë se ky investim është shumë i rëndësishëm, pasi amortizimi i rrugës I kishte penguar në lëvizshmërinë e tyre, kryesisht në ditët me reshje. Më janë nevojshme ka në bolle, po ne knasin në vashin e një moftu zoti, që më thonë, më nga zepë së kanë kushën Shkodër se na. Ma na gjithë mund vere dimen, veç baj fmin nate e qëjtë e shkolla, delu për para mjës dite, baj me qizme, me shaka na mujtë. Gjithë mund me dloqe, me po që në teme kur bjehi, U s'kam qa mjelin ta, se mushit me rrash me uj, mushit. Rrash me uj, të rjera mushimit, I kam pas të na për smarit të nen. Sa kene në ish një, na kene pa kështru vet një, gërim der një ta. Dikur, e tash, ullom shindur. Dikur, tish kam kale edhe I herë më duke dhe. Për I thonë që 30 vjetë në për baj fmin, më shpin, prej këtë njute që ti matonë. Falem dhejrës, prej tynet, Si ura nërmend për ne. Ky investim me vlerë rreth 76 milionë 620 mijë me TVSH përfshin rrjetin e kanalizimeve të ujërave të bardha dhe të zeza, asfaltimin e rrugës dhe ndriçimin e saj.